Ish-kancelarja Gjermane Angela Merkel ka bërë një reflektim të sinqert mbi 16 vitet e saj si kancelare e Gjermanisë dhe marrëdhëniet me lider të shquar botëror si Donald Trump apo Vladimir Putin. Ajo pranon kompleksitetin e këtyre marrëdhënieve dhe ndan pikpamjet për politikën globale, si dhe sfidat që ka përballuar gjatë kohës në pushtet. Përvoja e Merkel me Donald Trump ishte e shënuar nga një përzierje pragmatizmi strategjik dhe një njohje e vështirësisë për të bashkëpunuar me të. Ajo tregon një moment nga takimi i tyre në vitin 2017 kur e inkurajoi Trumpin të shkëmbenin një shtrëngim duarsh për kamerat vetëm për të kuptuar më vonë se ashpërsia e tij ishte menduar për të provokuar një reagim. Megjithatë, qëndrimi i Merkel mbeti i matur dhe i vendosur, duke thënë se ishte e rëndësishme që liderët të shprehnin mendimet e tyre qartë dhe të mbeteshin autentik kur kishin të bënin me Trumpin. Ajo thekson se ata ishin pajtuar për një çështje të rëndësishme, shpenzimet për mbrojtjen, kur Trump kërkoi që Gjermania të kontribuonte më shumë, një pikë që Merkel e kishte mbrojtur gjithashtu, por që nuk ishte arritur të realizonte plotësisht gjatë mandatit të saj. Vlerësimi i përgjithshëm i Merkel për presidencën e Trumpit është i kujdesshëm, veçanërisht kur bëhet fjalë për bashkëpunimin ndërkombëtar. Ajo vëren se qasja e Trumpit ishte më shumë për të krijuar tituj lajmesh përmes sjelljes sesa për një dialog të vërtetë, gjë që e bënte të vështirë bashkëpunimin efektiv. Ajo këshillon që kur liderët të kenë përsëri të bëjnë me Trumpin, duhet jenë të drejtë për drejtë, autentik dhe të mos kenë frikë të qëndrojnë të fortë në pozitat e tyre. Marrëdhënia e Merkel me Vladimir Putin shihet me një përzierje respekti për manovrat e tij politike dhe frustrimi nga stili i tij. Ajo thekson se aftësia e saj për të folur rusisht, një aftësi që e zhvilloi gjatë kohës në Gjermaninë lindore, e ndihmoi të angazhohej me Putinin në një mënyrë diplomatike. Një takim i njohur në vitin 2017 kur Putin solli qenin e tij ikoni për në bisedë, megjithëse dinte se Merkel kishte frikë nga qenë, qëndron si një moment i diskomfort për të. Megjithatë, ajo arriti të ruante qetësinë. Merkel e përshkruan Putinin si një person që e shijon testimin e kufive të tjerëve, por ajo mbetet e përkushtuar të mbajë marrëdhënie pragmatiste të mbështetura në stabilitetin evropian dhe mbrojtjen në interesave gjermane. Ajo pranon se të trajtosh një lider si Putin është sfiduese, por beson se përvoja e saj jetës në Gjermaninë lindore i dha mjetet e nevojshme për të naviguar në këto ujëra politike të ndërlikuara. Ai e dinte shumë mirë se ajo ishte e frikësuar për vdekje nga qend dhe mund të dalloja nga shprehjet e fytyrës së Putinit, shkruan ajo, se ai po e shijonte situatën. Merkel shtrëngoi dhëmbët dhe nuk tha asgjë, vazhdon ajo, duke iu përmbajtur, siç kam bërë shpesh gjatë gjithë jetës time, parimit britanik të lidhur me familjen e tyre mbretërore. Kur mos shpjegoni, mos u ankoni kur. E lindur në hijen e kujtimeve të Gjermanisë naziste, ajo përçmonte gjithmonë çdo iluzion të shfaqjes apo demagogjisë politike dhe madje ishte e kujdesshme ndaj Barack Obamas në fillim, mos besuese ndaj prirjes së tij retorike. Fjalimet e saj shkroi një biografi ishin agresivisht të shurdhëta dhe privatësia e saj ruhej me një disiplinë të çelik të paimagjinueshme ditët e sotme.